Jemi rikthyer sërish në studiot e nderuar shikues. Kam të ftuar profesor doktor asistent Armand Doci dhe do flasim për arritjet profesionale të tij. Ku flasim për arritjet profesionale, se cilin nga ne dëshirojmë që arritjet tona të jenë sa më të shumta dhe më të gjëra, andaj ne do flasim për doktoraturën e tij, e cili ka mbrojtur në njërin prej universiteteve më prestigjioze të Turqisë dhe bëhet fjalë për njërin prej profesorëve me moshë më të re deri tani në farmaci. Përshëndetje, mirë se erdhët Armand. Je mirë se ardhur, urime fillimisht për doktoraturën. Ju faleminderit shumë për ftesën. Je mirë se ardhur. Do doja të di fillimisht për cila ishte përvoja jote deri këtu. Realisht studimet e doktoratës dhe përgjithësi përvoja akademike kërkon një përkushtim edhe një impenjim jashtëzakonisht afatgjatë. Paraprakisht, normalisht, unë kam qenë edhe i angazhuar edhe në projekte me universitetet tjera, Evropiani përfshirë Universitetin Mjekësor të Vienës, Universitetin e Milanës. Po ashtu edhe një kohë të gjatë, normalisht, edhe qëndrimi dhe bashkëpunimi dhe punë në Universitetin Publik të Stambollit, konkretisht në Fakultetin e Farmacisë, i cili është një fakultet me një përvojë në aspektin edhe ndërkombëtare, po gjithashtu edhe me një historik, kogja bagazh, mos të flas edhe në aspektin evropian. Dhe kam pasur ndërë dhe kënaqësin të studimet realisht të doktoratës të realizoj pikrisht në departamentin e farmakologjisë, pra program i doktoraturës, i cili konceptohet dhe realizohet konkretisht në departament, në bashkëpunim normalisht edhe me institute partnere, dhe është i realizum komplet në fakultetin e farmacisë. Normalisht studimet e doktoratës në sistemin, konkretisht në Universitetin e Stambollit, janë sisteme paka shumë të sistemit amerikan, dhe të ku impenjohesh dhe testohesh paraprakisht me një shumë kogjat pakashme dhe të provimeve, po edhe provimeve generale, dhe pashtaj në shtrosh kërkimit shkencor, kur i plëtson gjitha këtu formalitetet të cilat normalisht. Në qëfar duhet, kam që? Normalisht edhe aspekti gjysor ka qenë atraktiv, sepse une fillimisht lidhen me Stambullin e kam pas për herë të parë në studimit të doktoratës, dhe nuk jam se kam qenë paraprakisht gjuhën e zyrtare në këtë rast që e flasim, nuk kam folë, mirë po është dashë normalisht të mësoj edhe gjuhën. Edhe ajo ka qenë një eksperiencë e bukur, duke taku me që të gjitha niveleve ndryshme ndërkombëtare dhe të gjitha nacionaliteteve, dhe kam përfitu normalisht dhe një gjuhë të re të cilën e kam si gjuhë, konkretisht pas gjuhës angleze, të që e zëtoj tani dhe me një nivel të profesional. Është pasuri se cilën gjuhë që të huaj që e njohem. Do të ajti di se cilat ishin sfidat datë gjatë kësaj periudhe? Normalisht se se cilë periud dhe se cilë studim, konkretisht dhe studimet jashtë vendit, parimisht, janë normalisht sakrificë në vetën, përgjësi, duke përfshirë, edhe sakrificën familjare, sakrificën paka shumë edhe materiale, sakrificën edhe sfidat normalisht, dhe gjithmonë ekziston një motivim, i cili patyshim është për ta arritë pikën dhe synimin cilën e qëtë para prakisht. Pa marësisht gjitha këtyre sfidave dhe gjitha këtyre levizjeve akademike që i kam realizu, kam rrinë një pikë, cilë është pika me kurorizu të thëtë finalisht, për ta arritë një stad profesional i cili koncepton një arritje të fushës për kace, po normalisht që vetëm se ka nevoj akuma të vazhdojtë. Pra kam dërtu pikrisht një bazament në aspektin shkencor, i cili gjithmon ka nevoj vetëm se të rritet. Mirë po, rrugtimin e kam kurorizu me përfundim, mirë po jetë akademike normalisht që është vazhdojnë gjithmon. Vazhdojnë, po, nuk përfundojnë këto. Pikrisht. Bëtë fjallë për njërën prej orientimeve të rëndësishme, në kur flasim për farmacin, të je doktoratën në lëndën e farmakologjisë e këdi përfunduar. Mund është më në thënë pak më shumë sa është të zhvilluar të këni kjo lëmi dhe sa respektohet? Parimisht, lëmija farmakologjisë normalisht konkretisht për publiku në gjërë është studimi mekanizmit të veprimit të banave, cilë është një shkencë me nivel jashtëzakonisht rëndësish, ndërkombëtar, dhe në zhvillim shumë të hafshëm, si të mos në vitet e fundit, duke bo progres të jashtëzakonisht në shumë terapi të avancuara,
Por tek ne normalisht se është zhvilluar edhe kjo lëmi, konkretisht në lëmin është mbajt edhe profesorët si e tracirë të fakultetit mjekësisë që kanë mbajt me nderë dhe me kredibilitet e jashtëzakonisht, se pa ndihmën e të cilëve normalisht edhe ne si profesionistë dhe si farmacistë bazik nuk do të ishim këtu. Megjithatë, në aspektet shkencore ekzistojnë sfidat të cilat është ballafaçuar vendi jonë për cilat gjithë e dim, dhe ka pasur profesor dhe akademisjen të cilat kanë punu në nivelli laboratorike. Kemi rasti konkret të profesor akademik Musa Haxhiu, të cili përveç zhvillimit të respiracionit, ai ka punu edhe hulumtime farmakologjike, dhe ku ka vazhdu karrierën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka marrë pas ti edhe disa prej profesionistëve të mirë që i ka trajnu, edhe mos flasim për atë dhe kemi edhe profesionistë tjerë të cilët e kanë zhvilluar. Normalisht, cilë është rrugëtimi kësa lëmije të këne, dhe thot farmakologjia, cilë është puna që bëhet të këne, a më dëshme nësë vigu pak për laboratorës sa punohet dhe të tjemë? Fillimisht është gjithmonë atraktive për dijet të cilat i marim në përvendet se ku shkojmë, është edhe zbatimi i tyre, që është pika kyqe e se cili profesionisht. Pra ndoj këtë duke i falenderu projekti Tempus, pjeset cilës kam qeni inkorporum, dhe thëtë një granti që është zhvillu, ekziston një laboratori, quajtur laboratori biomiksisë eksperimentale, i cili i ka disa pajisje kogja të shtrajta, dhe kogja është investu në hatapsir, konkretisht në institut, që është pronë konkretisht e fakultetit të mjekësisë dhe qëndër shklinike universitare. Dhe në atë laborator, pa dyshim se ekzistojnë disa nga projekte që punojnë bashkëpunëtor. Ndër to projekte, kam pas rastin të marrë pjesë në tri prej sash. Edhe njëri është tani edhe duke vazhduar. Dhe thëtë projekte të cilat janë direkte të ndërlidhura me konkretisht hulumtimet në fushën e farmakologjisë, të cilat normalisht nuk janë të stadit inovator, por, me gjithat, e përcjellin trendin ndërkombëtar dhe kanë gjetur edhe zbatim duke u publiku në revista prestigjioze të fushës. Mos flasim të klasit maksimal, por revista me impact faktor, të cilat konceptojnë dhe janë të rëndësishme për botën akademike. Por e kanë gjetur zbatimin parimisht dhe jemi duke vazhdu me projekte, të cilat janë normalisht të vogla në numër, mirë po kërkojnë përkushtim, edhe peshen pa dyshim, mirë po kërkushtojnë përkushtim dhe persona dhe ekip profesionale akuma më të kompletume për të arrit edhe kapacitetin shkencor akuma më të tjepër. Kongreset sa e në të rëndësishme për përlëmi, pjesëmarja në to, e shumë që dhe tek ne realizohen kongrese të ndryshme ndërkombëtare. Realisht, tash në botën akademike, një faktor shumë i rëndësishëm është publikimi i artikujve shkencorë prestigjios, teme cilëve është një debat jashtëzakonisht edhe të këne dhe janë tash populata janë gogjat vedishëm për nëcijën e tyre, madit përfshi edhe student. Dhe aspekti kongreseve shkencorë normalisht se është pashtu i një rëndësie tjetër të veçanë përveç artikujve shkencorë. Sepse në për kongrese profesionale shkëmbehet dhja, përvoja, prezentimet e dinit e atëshme dhe ndarjet ato eksperiencat e punës laboratorike. Pashtu, unë e kam pas rastin personalisht të jenë pjesë edhe disa kongrese prestigjose, normalisht edhe në nivel vendit su ku kam përfundu doktoraturën, pas taj bërëfshi vendit si Gjermania, në Austri, dhe kështu me rrath disa vendit të ndryshme që kam marrë pjesë dhe të ndajmë një horim. Aty linde dhe mundësia e shkëmbimeve të ndryshme akademike, mundësia komunikimit me profesionist ndërkomtar, dhe të mundësia komunikimeve, lidhjeve të ndryshme për projekte, bashkëpunimeve, e pa dyshim lindë dhe aspekti i socializimit më shumë me profesionistë dhe shkëmbimin e idejave përvojave të tyre, që po ashtu është një rëndësie zakonisht veçant për te asaj pjesës profesionale. Po. Do të dajtë ndojmë edhe pak, ne shohem se shumë të rinjë e kanë synim, do thotë, mjekësin, më pasin dojnë në lëmi, nëse dëshirojnë të jenë farmacista, apo ndë një lëmi e tjetër. Sa punohet me kushtet e punës që ju ofrohen dhe të tjera? Se edhim që me teori, ne jemi mirë, po kur vijem të puna praktikës, këto mund të ngecim. Pa dyshim, është aspekti teorik, normalisht edhe mu, personalisht, nuk më ka mungu. Është një kuriozitet shumë interesant në aspekt mesatare studimeve, sepse kem pas dikun 6-7 në provime. Unë kam pas si student përmërësisht gjuhës dhe aspektit, normalisht sepse s'ka qenë gjuhë nënës, dhe kam pas një notë mesatare më të lartë, dhe të prej studentve tjirë, pra që konceptan se në aspektin një orive për cilës trendeve ndërkomtare,
dhe zhvillimet të mundëtjeshen, jemi goxha mirë. Normalisht se në aspektin e zhvillimet profesional, sidomos në aspektin e zhvillimet shkencor, nevojitet akoma për të bërë, pra ka iniciativat mira, ka personel akademik, e të dinit e atëshëm që kanë kry shkolla të mirë filta, normalisht nuk kur flasë në numër, normalisht që numëri tyre nuk është edhe shumë i shprejur, me zithat ka personat të cilat ushtrojnë edhe profesionin e tyre duke publiku në aspekte të ndryshme kohore, por në aspektin e kushteve profesionale të farmacistit dhe mundësis për qasje për dije të më të tjeshme, normalisht se egziston akoma shumë më shumë për të bërë. Por parimesht po flasë në kushtet për cilat jetojmë paka shumë i ndjekim trendet ndërkombëtare, në aspektit e pajisjes me reagent, aspektit e përmisimit me substancat kimike, dhe thotë ka fillu një trend kogja mirë i zhvillimit. Pra gjithë stafi akademik, po flasë për farmaci, çdo gjë që ka pas nevoj, konkretisht, dhe çdo gjë që ka nevoj, mund të paraqet si kërkes dhe mënyrë që të realizohet. Dhe shumica prej atyre kërkesave shpesher, po flasë për trendin e kove të fundit, janë të realizushme që studentët pajisen me substancat të cilat janë për botën bashkohore, jashtë zakonisht të rëndësishme konkretisht për reagenset. Dhe kështu edhe përmisimi invertarit, levizja e, apo transformimi i objekte normalisht, është një nevoj emergjente dhe kërkon për kushtim, mirë po besoj që gjithë dhe të arrijet me kohën, pasi pse kemi pashtu një periudhë dhe pashtu 20 vjeqarë, mirë po pra periudhë tranzitore, por shpresoj që nuk dhe të zgjatet edhe shumë. Uroj edhe unë ashtu. Bëtë fjallë për një profesion që patë nuk bënë, për është edhe mëj atakuari, mëj akuzuari për punën që bënë, dhe të tjera, cilë është mendimi juaj për këtë, cilët janë nështa përparësi dhe mangësit e farmacist, apo farmakologjistin në këtë rast? Profesioni farmacistit, realisht, po flasin për vendin se ku kam qëndru, dhe dhëtë ka qeni numër jashtë zakonisht i madhë, po flasin për konkretisht regionin e Stambullit, dhe dikon me një shifër mbi 10.000 farmaci, dhe me një zhvillim jashtë zakonisht hafshëm edhe në industrial edhe në farmaceutik. Në vendin tonë, kemi normalisht për nevoja tona, mendoj që eksistojnë disa institucione dhe disa fabrikat të cilat parim për kushtet për të cilat ndodhen, arrin të bëjnë një prodhim të dinitetshëm të produkteve farmaceutike për jasë, me standarde ISO. Po ashtu, profesioni i farmacistit dhe zbatimi profesioni i farmacistit me rritjen e numrit të profesionistëve shëndetur konkretisht farmaceutik, ka fillu ku ka shumë të arrit edhe një farloj devijimi konkretisht i profesionit. Mirë po, tasht janë egzistojnë edhe institucionet e lartë, konkretisht odat profesionale, farmaceutike, shëndetësore, gjitha këtu, të cilët po tentojnë të arrin reformimin, regula në gjdo aspekt, qoftë administrimit produkteve, ndalesave të produkteve tila, reformave, për shemull për barnat të cilat detyrimisht nuk duhet të përdorin pa recet, po bje fjalla, dhe reformave të cilat, pa konkretisht, sfidat gjithmonë kanë me qenë prezente, numri normalisht është vetëm rritje mirë, po nevojat janë jashtë zakonisht të mëdha, dhe konkretisht edhe tregu jone i përbalon dhe të këtë numër, mirë po ka nevoj të zhvillohet akoma dhe të rritet digniteti profesionistit, farmacist, me gjithat të ndjet edhe mirëqenja e profesionalizmit dhe jo të trajtohet në një formë të ndryshme jo etike konkretisht. Jemi gati në fund të kësaj bisede, kur falet për prodhimet vendore, por besimit e këto prodhime ende nuk ka arritur në nivellin më të lartë, se i përket konsumatorve apo dhe pacienteve. Cili është shmendimi juaj për ka? Duhet më shumë promovim, apo qëfar? Normalisht, se i përket produkteve, ta shkove të mundit jemi edhe në një diskutim publik gjerë, dhe mendoj që personat duhet të kjenë qarta të i perceptojnë gjërat në forma ndoshta më të arsyshme, dhe unë nuk po flasë për cilësin dhe sigurin e tyre profesionalit të produkteve, sepse me ndaj që saj përket teknikave, kualitetit dhe stafit, parimesht me vizitat cilat i kam realizu, qëndrojnë gogjamirë dhe thëtë si prodhus, me gjithat ka nevoj normalisht për eksperiencat të mirat e publikut, ka nevoj për promovim shëndetësor të profesionistëve,
dhe mos flasim tash për interesat të cilat janë në botën globale dhe lufta të cila bëhet në botën farmaceutike në nivel botëror të kompanive të mjeteve. Dhe edhe kjo ekziston. Mirë, por normalisht edhe këto produkte të cilat janë konkretisht nuk mund t'i plotësojnë nevojat dhe kërkesat e trejut. Ne po flasim për vendet industrializuara siç janë për shembull konkretisht shteti Turqisë, pavarësisht prodhimit dhe kapacitetit jashtëzakonisht mirë teknologjik. Edhe ata normalisht lindin nevoja për bona të cilat janë të trendeve më të avancuara globale. Mirë po, edhe këtu ka filluar një trend i mirë, një rritje e mirë, ka nevoj për prodhim akoma, ka nevoj për kampanjë, ka nevoj për rritje të profesionalizmit dhe fundi rritja e besimit të këtyre produkteve tek personat konkretisht të cilët i konsumojnë apo pacientët të cilët ballafaqohen me këto produkte. Jemi në fund të bisedës, cila është porosia juaj për gjeneratat e reja, të cilat ndoshta mund ta kenë dëshirën, ju mungojnë kushtet për të avancuar, çfarë duhet bërë për të qëndruar besnik deri në fund një provizioni të përzgjedhur? Fillimisht kur flas gjithmonë për periudhën këtyre sfidave, jemi ballafaqur se cili i ri do të qëndrohet në vendin tonë dhe çdo ditë ballafaqohet. Mirë po, një gjë është e sigurt, se sakrifica e cila bëhet dhe vendimi i cili merret për studime të tilla nuk mjafton vetëm se të mirret, do të thotë me një anë, po flas në aspektin vetëm se një letër apo një gradë apo kuta diu. Mirë po, do të jetë për kushtim maksimal dhe kudo që të shkojnë konkretisht trit, ta japin maksimumin e tyre dhe nuk janë të pakt numri i tyre, të kenë sa më shumë bashkëpunim mes vete, po flas për profesionistët shkencorë edhe në vend po dhe jashtë vendit të mirëfillt, të cilët mund të arrijnë edhe kontribut në këtë rast në vendin tonë dhe të bëhet një frym që ndjell kënaqësi për qoftë për të kërkuar, qoftë për të ushtruar profesionin. Dhe kështu mos të privojnë vetën, dhe të sfidohen deri në maksimum, sepse sfidat dhe mundësit që gjinden sot, dhe mundësit për shkëmbime akademike, qoftë në vendet që është Gjermania, qoftë në vendet evropiane, Austria, Amerika, gjitha këtu, asë njëherë nuk kanë qenë më të mëdha. Por normalisht edhe ato vende kërkojnë për kushtem, disiplinë, punë dhe cilësi. Dhe besoj që tri tonë, të gjitha këto, të gjitha këto i kanë dhe janë jashtëzakonisht entuziast për të arritur të qëllimin. Dhe shpresoj dhe besoj që një ditë e vetme, në momentin që këtu, këta studiues, e një të ardhme të afër, ta kenë një ekip të përbashkët i cili dhe të arritë dhe më tepër mirëqenjen, kontributin shkencor dhe zhvillimin profesional, dhe mos të jenë dhe numër të pakt, dhe mos të ndihë dhe personalisht krenari, në këtë rast që janë vetëm unë, mirë po të rritet sa më tepër. Numri i tyre. Urë e dhonë tjetë ashtu, falënderoj shumë për përvojën që ndatë me shikuesi tonë dhe urë e të takojme edhe për avancimet e tjera, herave tjera. Ishte kënaqësi, falënderoj të dhe edhe një po ashtu. Do të vazhdojmë tutje me një blog të shkurtër marketingu, rikthehem në pjesën e dytë.